Reagon Eni Çobani për lajmin se ndërroi jetë, do bëj kallëzim penal. Për fat të keq, nuk do të ishte hera e parë që në media online shkruhen lajme të pavërteta. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Dhe shumë të trishta që nuk bëhen as për shaka. Personazhi i radhës ishte juristja Eni Çobani. Ajo ra prej një lajmi ku thoshte se kishte ndërruar jetë. Sigurisht që nuk mund të kalonte si asgjë dhe ditën e djeshme në program, reagoi vetë Ardi Xhebrea e pyeti për lajmin që qarkulloi në internet. Eni u përgjigj duke thënë se duhet guximi i madh për të bërë atë lajm dhe falenderoi të gjithë shqiptarët e interesuar që treguan një dashuri të madhe krahasisë saj. Ajo siguroi publikun që gëzon shëndet të plot dhe do jetoj aq sa ja ka caktuar Zoti. Më tej, juristja Eni Çobani u shpreh se di cila faqe ka shpërndar lajmin dhe ndon se ka kërkuar që të hiqet ende është aty. Ajo, nëse nuk hiqet, do të bëj kallëzim penal.